Sa ma shumë merr, aq më e madhe bahet. Kush ta merr menja që merr në ta? Ardiani, Ardian, nga je Ardian? Nga Struga. Çfarë e mire qiti Ardian sot në Prishtinë? Prishtinë e ka gjithë mirat. Po. Ardian, uh, nëse s'më njeh, po du me të prezentu Po, kush ju jam. jo. Unë i kam do pyetje shumë thjeshta. Me Jo. E, fatkeqësisht, fatmirësisht, që kjo pyetja jeme sot është me farfara. Nga, ngoj me vëmendje. Po, shiko se unë- A pini money? A pini money? Po, Okej, që i ki dy gjokera. Nga Ardian. Sa ma shumë merr, aq më e madhe bahet. Kush ta merr menja që merr në ta? Kush të rritësh? Sa ma shumë e merr? Qive, Kastraveci sa Jo, ma jo, shumë jo, jo, ujë pi. jo. Qysh? Kastraveci sa ma shumë ujë pi, aq ma shumë rritet. Jo, sa puna me Kastravec do, o thash me farfarën e ka. Po shive, unë nuk ja special djeks. Po pse po të rri menja gjithë të speci? Unë po t'jeki pi speci ti prap në spec. Po, Kush sho që shok të to vish pak? Jo. Kush sho? Ja e lëm Ardianit, ja lëm radhën aty të kujtohet më mirë. Ardian. Sa ma shumë të merrsh në ta, aq ma e madhe po. Bile rritet shumë. Amo, rritet kush? Rritet gjithçka, po. Po më, tash. më të një mu dikush me marrë. Këta tre, unë e di që ti e di. Shive, unë e di që është me spec. O, jo. Kush ta merr menja? Ndihmona pak. Muni me marrë të tret, në ta jo. e më rritë shumë. E di kush o? Jo. Gropa bre, sa ma shumë erdhi, aq më e madhe bëhet. Shumë Ku çka ke menja? Ani këtë ke të tret zban. Mendja shkon gjithmonë. Po Kush mvaret se menja? Ku mvaret dhe se dhami? ku, mvaret se ku. Ku të dhim ti dhami që pe di? Ja, më bini. A tha shkon menja? Unë e kom përcjell gjithmonë. Gjithmonë ju kom përcjell. Po? Edhe e di që çdo pyetje që e keni, Unë e di banalitet kur s'për. Jo, nuk e thash ato. Po, okej. Unë nuk e thash që përdoni banalitet, Jemi me vëmendje ja kemi pritë. por gjithmonë fillon me P edhe mbaron me I. E kush a? Ajo peni. Rrë mos se flok të lakta. E ja ma zemrën, e ju të dashën me që rëni me neve.